Përsëri drejt për drejt bashkë në studio tani për të nisur intervjistën pasi kam mbritur në studio deputetja e opozitës zonja Rudina Hajdari. Zonja Hajdari, përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Faleminderit shumë për ftesën. Ka qenë për ju një verë intensive me takime politike apo një verë e qetë? Ishte një verë paksa e gjatë, mendoj, sepse ishte një verë që duhet të reflektoje gjatë se çfarë do ndodhte në Shqipëri, pra reflektuese në aspektin që duhet mendoj tepër thellë se çfarë ndodhi gjatë këtyre 6 muajve, pra nga janari e deri në verë dhe më pas për hapat e mëtejshme, se çfarë duhet bëj opozita parlamentare tani që ka një përgjegjësi jashtëzakonisht shumë të madhe, siç kemi reformën zgjedhore. Kështu që mendoj që ishte një verë reflektuese, ishte një verë që duhej që të merreshim tepër thellë me gjitha gjërat që kishin ndodhur në Shqipëri, sepse vërtet ishte një klim tepër e polarizuar në shumë aspekte. Por reflektim për vendimin tuaj më të madh pati që nuk dorëzuat mandatin? U rikthyet në pjesën tuaj të reflektimeve në këtë temë apo jo? Përkundrazi, mendoj se sa më shumë kalon koha, unë mendoj që zgjodha rrugën e dur dhe gjithashtu jo vetëm unë, por i gjithë grupi parlamentar demokrat dhe më gjërë, opozita parlamentare zgjodhen rrugën e dur për të mbajtur parlamentin në këmbë, për të thënë që parlamenti është djep i demokracisë dhe përballë çdo lloj qeverie, qoftë ajo një qeveri shumë e fortë, autokrate, që nuk merr përsipër të merret me opozitën, qoftë parlamentare apo jo parlamentare, i vetmi vend që jo i vetëm i vetmi vend, por i vetmi vend kryesor që ne duhet vazhdojmë të përballemi me qeverinë është parlamenti, sepse aty bëhen ligjet. Kështu që shkojmë pak në një hapësirë të shkurtër në një intro që kemi përgatitur për ju pikërisht nga ato seancat plenare ku ju keni folur dhe madje ka patur edhe debate, diskutime pas fjalimeve tuaja, por ne do të merrem më pas me këtë. Ndjekim intron dhe kthehemi. Që ne nuk kemi gjykatë kushtetuese është një fatkeqësi e madhe. Ju bët marrëveshje me njëri tjetrin. Për çfarë? Për një arsye të vetme, që të zgjasni pushtetin tuaj, sepse nuk ju intereson fare se çfarë bëhet në Shqipëri. Nëse palët nuk ulen bashkë dhe nuk arrin dot një kompromis dhe një konsensus për një datë tjetër, a nuk e fusim ne vendin akoma më shumë në krizë? Më falin, pse zgjodhet zotin Meta si president të Republikës së Shqipërisë? Më falni, zoti president, nëse gruaja juaj është palë e opozitës, atëherë nuk është ky konflikt personal? Ndryshimi i sistemit zgjedhor është një nevojë imediate për popullin shqiptar. Ishte kjo intro përgatitur për ju, zonja Hajdari, të sjell emocion kur shikon teksa jenë foltore në kuvendit, mendon se fjala juaj dëgjohet me forcë? Dëgjoj, unë para se të dal në kuvend, para asaj foltore, patjetër që kam edhe ndjej një përgjegjësi të madhe, përvajsoj njerëzit shqiptar dhe nuk është një gjë e vogël. Kështu që kjo gjë më bën të jem tepër e hapur, ndoshta edhe me tepër emocione, ndonjëherë më shumë se sa ç'duhet, por kjo tregon vërtetësinë dhe gjën njerëzore që ekziston brenda meje dhe dashurinë që kam unë për këtë vend, edhe asgjë nuk duhet merremi shumë te kjo pjesa, por që ndjej shumë kënaqësi kur e shikoj veten, sepse është një ëndër e realizuar dhe tani është bërë realitet dhe unë jam në atë parlament duke luftuar për një Shqipëri më të mirë. Mirë, unë në fakt e kisha menduar në vim të skaletës pyetjen, por duke qenë se jemi në linjë, lejonet ju pyet zonja Hajdari përmend një emocionet, por në fakt jeni një figurë
jo pak e goditur për lakojnë lapsuset tek ju. Si përjetoni këto momente, ose tek sa shikoni vete në ritransmetim, në seanca plenare, në studiot ndryshme televizive, por edhe komentet e qytetarëve, por edhe kolegëve tuaj? Më vjen qesh gjithmonë se më bëhet kjo pyetja shpesh, edhe nuk e kam problem. Domethënë, të bësh gabime është njerëzore, edhe unë patjetër nuk jam njeri perfekt, kam të mirat e mia, kam edhe gabimet e mia, por nuk besoj se kjo është një problem i madh për shqiptarët, edhe është një gjë që ka përcehet kollaj, edhe e kam thënë edhe në përgjigjet e mia tjera që impenjimi im kryesor është të vazhdoj dhe të vërtet shfaq dhe të shpalos gjëra, ide të reja me vërtet që i interesojnë shqiptarëve sot, edhe ku janë problematikat e gjëra, dhe uroj që këto gjëra mos e shkëpusin vëmendje nga ato gjëra që unë them në parlament, se vërtet do goxha guxim që të merresh, domethënë, dhe të shpalosë dhe tuash gjërat që them unë. E them pak të ndoshta me një vetbesim, por besoj që është një gjë e dur për të thënë, sepse nuk është e lehtë të bësh të deklaratat të tilla, por është e nevojshme, në situatën e tanishme është e nevojshme. Duhet një njeri që vërtet tregojë realitetin se çfarë po ndodh. Edhe diçkave do tiki nga kjo pjesë, sepse do të merremi me pjesë më të rëndësishme të intervistës. Si ndjeni kur shpotit, apo ju bën përshtypje kur shpotit në rrjetet sociale nuk vinë nga e majta, nga forca e majtë politike, por vinë nga antar apo ish kolegë tuajët në Partinë Demokratike? Dëgjoj, këto janë një grup njerëzish që pak a shumë janë ndoshta 1.000 njerëz. Hajt, do të thënë që qarkullojnë nëpër Tiranë dhe mendojnë që e njohin Tiranën mirë, e njohin politikën shqiptare mirë, dhe po të njëjtit njerëz kanë qenë në këtë rreth për vite me radhë, dhe shpesh herë më bien që të ndeshem me ta dhe bëj biseda shumë të hapura, po janë prapa të njerëz që kur të flasin ty hapur, një bisedë tek e tek, prapa krave flasin gjëra të tjera. Kështu që është një pjesë, domethënë, e realitetit shqiptar dhe e hipokrizisë që ndodh në politikën shqiptare, por unë jam mësuar tashmë dhe këto gjëra kritika më bëjnë akoma më të fortë, kam thënë më përpara, nuk më shqetësojnë fare. Sa i përket rrjeteve socialeve, mundohem që mos i ndjek shpesh. Është një, nuk e di, është një rreth vicioz i cili ndoshta ndonjëherë dhe i koordinuar apo jo, por shpesh herë mundohem që të merrem me gjëra të tjera që janë pak më të rëndësishme dhe të jem sa më koherente me gjërat që duhet të merrem, siç është grupin parlamentar apo aktivitetet ndryshme që kam, sepse e vërteta është që tani agenda ime është goxha e impenjuar. Ju patjetër jeni gjykuar për zgjedhjen tuaj, e kam fjalën këtu për ish kolegët në Partinë Demokratike. Si vijoni të keni marrëdhëniet me ta, ose haruani marrëdhënie me disa prej tyre apo me ndonjë? Me Partinë Demokratike në tërësi ruaj marrëdhënie, sidomos me njerëzit që kanë qenë aty për kohë të gjatë, madje ruaj marrëdhënie dhe me ata që kanë dalë jashtë Partisë Demokratike, por dhe ata janë demokratë, kështu që po flasim për një fjalën për demokratë që janë në Partinë Demokratike. Demokratët janë demokratë dhe këtë nuk e bën nëse je brenda Partisë Demokratike apo jashtë Partisë Demokratike. Opozita jashtë parlamentit, për ato e kam fjalën. Ju besoj se e keni fjalën për grupin parlamentar që ka qenë në kuvend dhe tashmë është jashtë kuvendit. Për sa i përket këtyre kolegëve, mendoj që kam pasur kontakt me disa prej tyre dhe janë në një situatë që dhe ata janë duke reflektuar më shumë se sa kurrë, sepse kam bërë një sakrificë të madhe, por pa marrë parasysh se çfarë do ndodhte, dhe të bësh një vendim aq ekstrem siç ishte djegja e mandateve, pa pasur garanci, mendoj që do ishte një luftë shumë e fortë që mund të ketë vetëm dy përfundime. Me thënë një humbje totale apo një fitore, dhe nuk mendoj që jemi në rastin ku ata ndihen të sigurt për një fitore. Kështu që do i ftoja gjithë kolegët e Partisë Demokratike brenda dhe jashtë të reflektojnë, dhe ne jemi në kuvend, jemi kolegët e tyre, kemi bashkëpunuar me ta dhe mund të jemi më bashkëpunues se mund të jetë Partia Socialiste. Kështu që
duhet ta mendojnë këtë gjë mirë. Gjithsesi më anashkaluat pyetja. Jo, nuk e anashkalova. Përgjigjen. Pavarësisht se ata na kanë titulluar si armiq, kjo është një gjë që në fakt është më shumë gazmore se çdo gjë tjetër. Kë keni parë më dashamirës, pjesën mashkullore apo femërore nga kolegët? Sepse ajo që duhet theksuar është fakti që edhe pse mund të jeni gjykuar, përsërim në deklaratat publike janë treguar shumë të kujdesshëm. Mendoni këtu se hyn në fuqi edhe pjesa e babait tuaj që janë të kujdesshëm për t'u shprehur publikisht për ju? Mendoj që kolegët janë kolegë të cilët kemi punuar bashkë. Disa prej tyre kanë punuar patjetër dhe me i matë, kështu që mund të kenë dhe respektin e babait patjetër, nuk e përjashtoj këtë mundësi. Por nga ana tjetër kemi pasur një bashkëpunim të ngushtë dhe nuk dua që të etiketoj një emra për të them që me kë kanë folur apo jo, sepse duke qenë në kushte të tilla dhe duke parë situatën politike, nuk dua që ata të shpallen armiq dhe përkundrazi ne nëse punojmë me njëri tjetrin është një gjë e mirë, sepse situatat politike ndryshojnë shumë shpejt dhe njerëzit mund të riflasin me njëri tjetrin, ndërkohë që disa nga bashkëpunimet që kemi pasur pse të prishen. Kështu që do të jemi të vetëdijshëm për këtë pjesë. Dakor. Takimi me zyrtarin e lartë amerikan zonja Hajdari nuk është i pari, por i radhës, apo jo? Çfarë ka prodhuar ky takim dhe çfarë do të thonë takimet për ju me ndërkombëtarët? Prania e zotit mos ngaboj Kostalancik, që ishte në Kostalancik, David Kostalancik, që ishte i pranishëm në Tiranë kohët e fundit, ishte besoj në kuadër të faktit që ai është një drejtor i ri i Ballkanit Perëndimor në Departamentin e Shtetit. Duke qenë se ishte sapo i emëruar, ai erdhi në Tiranë për të parë situatën politike, por gjithashtu për të njohur nga afër edhe me problemet e ndryshme që kanë ndodhur pra me krizën politike në vend. Ishte shumë i interesuar për reformën zgjedhore, prandaj ai pati një takim me mua si bashkëkryetare e Komisionit të Reformës Zgjedhore, por gjithashtu dhe një antar tjetër i Komisionit të Reformës Zgjedhore, shprehen që kishin dëshirë të takoheshin dhe me antar të tjerë, kështu që kjo gjë do ndodhi në të ardhmen me antar të tjerë të grupit parlamentar demokrat për të më gjërë. Në atë takim ne folëm gjatë për sa i përket reformës zgjedhore dhe kërkesat që ka grupi parlamentar opozitar në lidhje me ndryshimin e sistemit. Pra ne nuk kemi të interesuar thjesht për adoptimin apo adresimin e rekomandimeve të OSBE-ut, por jemi të interesuar gjithashtu dhe për ndryshimin e sistemit. Kjo është një gjë, besoj, shumë e qartë dhe e mirë pritur dhe e mirë kuptuar nga publiku gjerë, që ne vazhdojmë të luftojmë për këtë gjë dhe kemi thënë që prej fillimit. Kështu që ishte një bisede gjatë, që zgjati rreth 90 minutash, ishte një drek. Po ashtu e pranishme ishte zëvendës ambasadorja e Shtetit e Bashkuara të Amerikës dhe ajo ishte goxha e hapur për sa i përket reformës zgjedhore dhe më vjen mirë që reforma zgjedhore do bëhet ndoshta një tjetër detyrim ndërkombëtar siç është reforma në drejtësi dhe kjo i jep një vul të fortë reformës zgjedhore si një kusht për të hecur përpara, për të zgjidhur krizën në fakt. Edhe për t'i garantuar, në fakt, kjo nuk bëhet për ne, kjo bëhet për publikun shqiptar, sepse pas 30 vitesh ne duhet jemi në gjendje që të kemi zgjedhje të lira dhe të ndershme dhe të kemi zgjedhje të cilat nuk janë të kontestueshme. Pra kemi më shumë se 20 vite që ne çdo herë që bën zgjedhje i kontestojmë rezultatet e zgjedhjeve. Në fakt, në fjalën e parë në parlament, në cilësinë e bashkëkryetares në Komisionin e Reformës Zgjedhore, ju keni kërkuar largimin e gjyknurit nga ky komision. Pyetja e parë është pse, fillimisht, dhe e dyta, në takimin që patët me zyrtarin amerikan, kaluat edhe te ky detaj përsa i takon kërkesës tuaj? Sepse folët gjatë për reformën zgjedhore. Po, patjetër. E kuptoj shumë mirë interesin tuaj, në zonja Tufe, për këto detajet e vogla, por që mendoj që ajo që është e rëndësishme është produkti që do arrijë Komisioni i Reformës Zgjedhore dhe ne do bëjmë çdo gjë që është e mundur për sa i përket shtyrjes së reformës zgjedhore dhe për të arritur gjitha objektivat që ka kjo reformë. Dhe
nëse e kujtoni, ne jemi munduar që në objektin e reformës zgjedhore, pra në atë vendim që morëm si grup parlamentar, futëm ndryshimin e sistemin si objektiv brenda Komisionit të Reformës Zgjedhore. Kështu që ishte një arritje goxha e madhe, për ne si opozit kemi një shkresë, kemi një vendim me 38 deputet që kanë nënshkruar dëshirën e tyre për të ndryshuar reformën zgjedhore, dhe kjo nuk është pak, nuk përmendet shpesh, por ju e dini shumë mirë që sipas kushtetutës tonë mund të kemi 35 firma që mund të ndryshojnë kushtetutën sot. Kështu që 38 firma nuk janë pak dhe janë 38 firma që kanë treguar vullnetin e tyre për ndryshimin e sistemit. Kështu që do apo s'do mazhoranca, do apo s'do Partia Socialiste, kjo gjë do ecë përpara dhe ne do bëjmë të pamundurën për ta realizuar këtë objektiv. Si e kërkoni ju sistemin, zonja Hajdari? A ka një ide të qartë për këtë? Sepse asnjëherë nuk është se shprehet pjesa e ndryshimit të sistemit, dakord, po si? Nuk mendoj se është etike që një grup parlamentar apo një parti politike të shpreh dëshirën e tyre ose të saj, cili sistem është më i drejti. Pra, ajo që mendoj unë është detyra jonë kryesore është të hapim një tryezë apo një debat publik, e dëgjojmë shumë herë këtë fjalën tryezë, por ajo që dua të them unë është që në këtë debat publik duhet të përfshijmë të gjithë shoqërinë civile, partitë politike, duhet të përfshijmë ekspertë të ndryshëm që të na thonë se ku janë mangësitë e sistemit aktual, të shikojmë se cilat janë opsionet e tjera, se ne nuk ky sistemi që kemi sot, nuk është sistemi që kemi pasur gjithmonë në këto 30 vite, kemi ndryshuar disa sisteme, dhe të shikojmë me vëmendje se cili do ishte pra një sistem i cili do përshtatej akoma më shumë me realitetin e sotëm politik. Pra kanë kaluar gati 10 vite. Kush është i duhuri për ju? Duhet fokusohemi te ky fakt, që nuk duhet të bëjmë sistem që është i duhuri për Rudina Hajdarin apo për grupin parlamentar demokrat. Duhet të bëjmë një sistem që është më i duhuri për të pasur përfaqësues sa më të mirë për sovranin sot. Ajo që është e dukshme që ka rënë në sy në këto 10 vitet e fundit është që kualiteti apo mënyra se si është përfaqësuar parlamenti shqiptar ka rënë. Dhe është një nga parlamentet ndoshta më të dobta që ka pasur ndonjëherë Shqipëria postkomuniste. Pra, duke parë këtë realitet, atëherë ne duhet të marrim parasysh që ky parlament sot duhet ndryshojë. Si mund ta ndryshojmë këtë parlament? Duke ndryshuar sistemin. Okej. Nëse nuk shkarkohet gjiknuri, ju do ta vijoni punën në komision? Ne nuk jemi, ne jemi një opozitë e para, njërë që jemi një opozitë konstruktive. Prandaj jemi në parlament e para. Kjo është pika parë. Pika dytë është kjo, që si që tashmë më parë, gjë e më rëndësishme është që ne t'ja arrim reformës zgjedhore, që ne t'jemi në gjendje që të gjitha ato objektive që janë aty, ne të jemi në gjendje të ecim përpara, të bashkëpunojmë dhe t'ja dalim. Sepse faktikisht kjo është betejë kryesore që opozita tani ka në parlament. Patjetër që gjyknuri mund të jetë një person i cili është akuzuar apo sulmuar nga shumë individ, si nga opozita jo parlamentare, por dhe opozita brenda parlamentit. Por kushtet të tilla ndonjëherë janë përcaktuese dhe ne nuk duhet vetëm të merrem me këto kushte. Ne duhet patjetër ta denoncojmë, të jemi të logjikshëm kur vjen puna për të patur disa hapa të cilat do ishin në të mirë të paturit një reformë sa më cilësore, por nuk mendoj që duhet merremi me detaje. Pra, ka ardhur koha që ne mos merremi më me detaje të tilla, të merremi pra me gjën objektive. Pra, ju keni vendosur një kusht dhe nëse nuk plotësohet, ju përsëri do të vazhdoni punën. Pra, thjesht e denonconi, po ama nuk mund të jeni refraktar apo jo në vendimet tuaja më pas. Se çfarë do ndodhi, kjo është një gjë që është duhet parë dhe ne do bëjmë pamundurën që të kemi një reformë e cila do jetë e gjithë pranueshme. E qartë. Do doja një koment tuaj në lidhje me raportin përfundimtar të OSBE-Odirit për zgjedhjet e 30 qershorit. Raporti OSBE-Odirit ishte një raport i drejtë për drejtë dhe si çdo herë tjetër mendoj që ishte goxha balancues në kuptimin që i bëri të gjitha palët të ishin
fajtor në atë që ndodhi në 30 qershor, i bëri të gjitha palët që të jenë më të përgjegjshëm, pra ajo që ndodhi ishte faj i të gjitha palëve, kështu që nuk përjashtohet asnjë palë përsa i përket asaj që ndodhi me 30 qershor. Që do të thotë që 30 qershori ishte një datë në fakt që nuk duhet ndodhte në mënyrën se si ndodhi, nuk ishte një situatë ideale. Absolutisht shqiptarët duhet mos të kenë zgjedhje që nuk ka alternativë, nuk ka kandidat, pra mos të lëm bashkit pa patur kandidatë të tjerë, alternativë tjetër, pa patur një pluralizëm të gjithë përfshirës, pra ne jemi në një situatë që i lam gati më shumë se 30, mos gaboj 31 bashki pa përfaqësues, pra kishim vetëm një kandidat, dhe në këtë rast, Partia Socialiste dështoi në mënyrën se si ajo i organizoi zgjedhjet, u mundua që ti bënte hilet e saj, mundua që të fuste kandidatë cilët nuk ishin të denjë, pra edhe në këto kushte, kur fushën e kishte hapur, nuk arriti dot të menaxhonte zgjedhje të lira dhe të ndershme. Pra që do të tregojnë qartë që Partia Socialiste ka shumë gabime kur vjen puna për të menaxhuar zgjedhje të lira dhe të ndershme. Kështu që por nuk mund t'i bie gjithë përgjegjësia Partisë Socialiste, sepse Partia Demokratike dhe Partia e Lëvizjes për Integrim e kishte në dorën e tyre për të futur në zgjedhje, edhe në kushtet jo më të mira, ata duhet kishin menduar për përfaqësuesit apo për votuesit shqiptar, për njerëzit që ishin në punë, në për qytete ndryshme, në për fshatra që ushqehen me punën që kanë në bashki të ndryshme, dhe ata nuk menduan për ta, në fakt, për ndryshme, i larguan nga ato poste, dhe menduan që duke bërë këtë veprim ekstrem, ndoshta do jenë në gjendje ti fitojnë gjitha bashkit. Unë mendoj se kjo është shumë e vështirë. Edhe sot, ndoshta edhe në të ardhmen do kishim zgjedhje të tjera, dhe kam dëgjuar shpesh që Partia Demokratike po kërkon zgjedhje para datës, parakoshme, dhe mendoj që në këto kushte që jemi sot, është e pamundur që të bëhen zgjedhje parakoshme. Duhet që patjetër që ne të fokusohemi te reforma zgjedhore, Partia Demokratike duhet të reflektojë për sa i përket kësaj reforme. Nëse do të hyni në zgjedhjet e 30 qershorit, ashtu siç ka kërkuar në këto vite. Nëse do hyni në zgjedhje, do i garantoheshin zgjedhjet e lira dhe të ndershme pika më e fortë ku në fakt opozita është stepur për të hyrë në këto zgjedhje? A do të kishtim, a kemi zgjedhje të lira dhe të ndershme në vlerësimin tuaj? Për momentin, apo për këto vite dhe fundit? Nëse 30 qershori do të ishte një garë e vërtet, do të ishin zgjedhje të lira dhe të ndershme, a garantohen? Patjetër që jo. Patjetër që nuk do ishin të lira dhe ndershme, patjetër që nuk do ishin të tilla, por Partia Demokratike dhe bashkë me mua kemi qenë në kuvend edhe para meje që në 2013 kemi pasur 4 palë zgjedhje, kemi pasur 4 palë raporte të ndryshme nga OSBE-ODIR, e kam patur në dorë të i adresonin gjithë ato rekomandime, e kam patur në dorë të shprehin shqetësimet e tyre për sa i përket këtyre kushteve që duhet i vinin në mazhorancës, dhe çfarë kemi bërë deri tani, nuk kemi qenë produktiv. Dhe kjo është për të ardhur keq. Tani, në këto kushte që jemi, ndoshta jo në një parlament perfekt, por është detyra jonë që më në fund ta bëjmë të reformë zgjedhore, sepse është një kusht i rëndësishëm për shqiptarët, është një kusht që momentin që ne të kemi zgjedhje, të kemi një zgjedhje e para që të jenë zgjedhje të pakontestuara, që të jetë kush është pala që zgjidhet, e dyta të kemi zgjedhje të cilat nuk janë në presionin e partive apo strukturave, dhe të kemi zgjedhje të cilat të jenë më transparente për sa i përket financave të tyre. Këto janë tre nga kërkesat më të rëndësishme të OSBE-ODIR-it. 30 qershori, zgjedhjet që u bën, a dha një mësim? Mendoj që në kuadër të kësaj që po flasim, sepse ju përmendët edhe faktin e hileve apo ndoshta është herë për të thënë që cilat ishin mësimet e 30 qershorit. Ndoshta duhet kaloj edhe pak më shumë kohë, por me sa kuptoj unë, mësimi i vetëm është që ne nuk duhet ta përsërisim më këtë ngjarje. Ishte një ngjarje fatkeqe që mbas 30 vitesh, në vitin 2019, Shqipëria të ketë kështu lloj zgjedhjesh.
nuk duhet në absolutisht në asnjë lloj mënyre që ne t'ja japim, t'ja heqim mundësinë shqiptarëve të zgjedhin. Nuk është në dorën tonë dhe nuk është në dorën të bëjmë të kështu lloj zgjidhjesh për shqiptarët. Ne duhet bëjmë zgjedhje të cilat duhet i japim shqiptarëve zgjedhjen, kandidaturat të cilat duhet i përfaqësojnë ata në mënyrën më të mirë në parlament. Ju vetë votuat, zënja Hajdari? Jo, nuk votova. Nuk kam votuar në atë ditë, po sepse në isha përballë një zgjedhje që nuk pëlqeja asnjë nga kandidatët. Dhe kjo është në drejtën time si qytetare, jo si politikane, si qytetare që mos të zgjidhja ata kandidatë që ishin përballë sfidës së tyre. Ndoshta po të kishte qenë një kandidat tjetër që do më kishte pëlqyer nga një parti e caktuar, do kisha votuar. Mos gabojmë, ishin 2 kandidatura që për mendimin tim në fakt nuk është se kishte edhe shumë ide të ndryshme që u prezantuan, nuk pa shumë fushat, them të drejtën, kështu që dhe kjo ndoshta nuk ma dha mundësinë që edhe unë të kisha një plan të qartë për sa i përket cili kandidat ishte më. Ju keni këtë argument, por nga ana tjetër u pa e qartë që pjesëmarrja në këtë zgjedhje ishte e ulët, çka tregon se shumë votues janë përgjigjur thirrjes opozitës që është jashtë parlamentit për të mos qenë pjesëmarrës në zgjedhje. Edhe njerë, zonja Tufa, patjetër interpretimet që mund bëhen për rreth zgjedhjeve të 30 qershorit janë të shumta. Ajo që është e rëndësishme që duhet teksuar, siç e thash, është fakti që 30 qershori ishte një datë vërtet shumë e vështirë për gjithë shqiptarët, sepse ishte një palë zgjedhje që nuk duhet kishin ndodhur në atë lloj mënyre. Dhe kjo gjë nuk i bie, unë vë fajtor të gjithë palët, siç ishte në raportin e SBO-dirit, të gjitha palët kanë përgjegjësinë e tyre për çfarë ndodhi në atë datë, sepse edhe opozita nuk duhet kishte djegur mandatet, edhe presidentin nga ana tjetër nuk duhet kishte dekretuar dekretin e tij, pavarësisht se ndoshta ai më vonë u mundua që të caktonte një datë tjetër, pra mënyrën se si rrodhën ngjarjet. Nuk e di nëse situata ishte shumë e nxehtë politikisht, nuk e di nëse të gjithë politikanët ishin të kthjellët në ato momente, ndoshta shumë prej tyre mund të kenë patur reflektim edhe tani ndoshta janë penduar për shumë gjëra që mund të kenë bërë në ato periudhë, por ne me ato zgjedhje treguam që kemi akoma shumë probleme dhe ky vend akoma kanë nevojë për ndryshime të thella, rrënjësore për të patur një Shqipëri akoma më të mirë që vërtet te kalon tranzicioni që ka zgjatur për shumë kohë në Shqipëri. Kështu që nuk di të them më shumë se kaq, rezultatet ju i pat vet, ose SBO-diri tha që kishte një pjesëmarrje rreth 21%, të tjerë thonë një përqindje më të ulët, unë nuk merrem me këto detaje, unë merrem me thelbin. Thelbi është që ne nuk i dham shqiptarëve një palë zgjedhje që ata i meritonin. Dhe jemi në kushtet që jemi sot. Por çfarë duhet bërë tani e tej? Ne duhet mundohemi që ne në zgjedhjet e tjera mos të kemi këto probleme më. Pra mos ta trajtojmë njëri tjetrin sikur të kishim armiq, por të ulemi dhe të mendojmë çfarë do bëjmë dhe të sjellim një produkt sa më të mirë në mënyrë që në zgjedhjet e tjera të jemi të qartë se si do të zhvillohen dhe çfarë do të ndodhi, edhe të kemi një shtrirje të gjerë për sa i përket kandidaturave, partive politike etj. etj. Duke u ndjekur me vëmendje gjatë kësaj interviste, zonja Hajdari, ju thoni se dakord, zgjedhjet e parakoshme nuk janë më vend dhe nuk kam pse bëhen. Duhet pritur 2021 sipas jush në momentin që do të kryhen zgjedhjet e rregullta. Ju si e shihni të ardhmen tuaj në politik? Erdhi, e thëm, 2021. A do të krijoni ju një parti të re? Si e shihni veten në politik? Unë jam e re në politik, por kjo nuk do të thotë që politika është një fushë e cila duhet të dish me kopoluan. Pra, dhe unë jam munduar që duke parë aktorët e ndryshëm në këtë arenë, e shikoj që shqiptarëve i ka humbur besimi të shumë politikanë. Dhe si sfidë kryesore që kam është që të shpalos veten time bashkë me grupin parlamentar demokrat. Kemi njerëz në ato grup parlamentar demokrat, qoftë në antarët e grupit të reformës zgjedhore, që janë shumë serioz në betejën e tyre. Dhe çfarë po mundohemi ne të bëjmë? Që ne të jemi sa më të besueshëm, se patjetër kemi vetëm 6 muaj që jemi në atë parlament, nuk është e lehtë krijosh të lloj besueshmërie, por nga ana tjetër, duke qenë konsistent, duke treguar që këto janë pika që ne do luftojmë fort,
kjo do jetë një betejë e rëndësishme. Nëse fitojmë këtë betejë, do na hapen shumë rrugë të tjera. Kështu që le të mbetemi këtu ku jemi dhe hap pas hapi të shikojmë të gjitha gjërat që do ndodhin më tej. Ajo që është e rëndësishme është betejë e ndryshimit të sistemit e reformës zgjedhore dhe opozita parlamentare e ka marrë përsipër këtë betejë. Dakord, e kuptoj theksin, logjik ku e ke vendosur tek gjitha fjalit që jeni shprehur zonja Hajdari, po dua përgjigje. Keni menduar për parti të re politike, për krijimin e ndonjë lëvizje? Ripyes, edhe pse ndoshta ju bezdis pyetja, po për të marrë një përgjigje. Kjo është një pyetje vërtet që për momentin nuk është se intereson opinionit. Neve gazetarëve po, për shembull. Po qytetarëve po. Qytetarëve intereson fakti që të kenë përfaqësues sa më të mirë dhe unë për këtë po luftoj. Nuk është një gjë e lehtë të thuash që do formoj një parti politike, sepse e fundja dhe të kesh një parti në fakt ka përgjegjësi të tjera. Momenti që kërkon të krijosh një parti politike, sidomos në ambientin shqiptar, që kemi patur parti të tjera politike që janë munduar të formohen, kanë ndërtuar deri diku. Kështu që nuk është një gjë me një precedent të lehtë dhe duhet menduar mirë nëse shkoj drejt asaj rrugë, por nuk e përjashtoj si opsion, është një gjë që duhet menduar mirë dhe kaq, nuk kam se e përjashtoj, nuk kam absolutisht frikë nga kjo gjë, por nuk mendoj se është momenti i duhur për ta diskutuar mundësinë e paturit një parti tjetër. Në kryet herës në këtë intervistë ju shprehet se ka qenë një verë reflektuese për atë çka do të ndodhi në parlament. Unë pyes, a ndjeni ju veten vërtet një opozit e fortë në parlament dhe çfarë do të bëni ju brenda sallës së parlamentit? E ndjej veten opozitën më të fortë që ka ekzistuar në këto 30 vite të fundit. Pse do thuash ti? Sepse përfaqësojmë një opozit që është një opozit që është pro-perëndimore, është një opozit e re në moshë, është një opozit që do të... Por është unike opozita? Nuk mund të flasë për gjithë, unë flasë për grupin tim parlamentar, nuk flasë për gjithë, unë flasë për ata njerëz që janë brenda grupit tim parlamentar, të cilët kanë një përvojë të gjatë brenda Partisë Demokratike, është një opozitë e cila patjetër është e re në eksperiencë, patjetër që roli i parlamentit është dobësuar, por nuk e ka bërë grupi parlamentar demokrat dobësimin e parlamentit, e ka bërë opozita jashtë parlamentare që ka vendosur të dalin nga parlamenti. Nuk e kemi bërë ne. Por, për fat të mirë, kjo na ka dhënë shans disa prej nesh, të tregojmë që kush është vërtet ai person që e do opozitën e vërtet dhe i do demokratët dhe do që të ketë një lloj të ardhme këtu në vend që nuk ka të bëjë vetëm me një vizion. Vizioni duhet të jetë më i gjerë se aq, duhet të shikojmë dhe alternativa të ndryshme, sepse nëse një person shkon në rrugën e gabuar, atëherë dhe demokratët duhet jenë në gjendje të shikojnë një rrugë tjetër. Ne nuk mund të shkojmë me sy mbyllur drejt një rruge që nuk e di si e ka përfundimin. Pra, çfarë i kemi bërë ne demokratëve? I kemi dhënë një alternativë, duke qëndruar në parlament. Dhe opozita jashtë parlamentare është e mirëpritur na bashkohet në këtë betejë. Nuk ka absolutisht ne i shtrim dorën kujdo që ka dëshirë të merret me ne. Patjetër ndoshta kryetari i Partisë Demokratike ndoshta nuk do e mirëpriste një gjë të tillë, sepse nuk do i dukeshe një gjë, nuk e di pse, por e shikoj që nuk është një gjë që ai ka dëshirë ta bëjë, por demokratët e tjerë brenda Partisë Demokratike, antarët e tjerë të Këshillit, ish deputetët e tjerë janë të mirëpritur që të bashkëbisedojmë ne për sa i përket fatit të Partisë Demokratike, fatit të demokratëve, fatit të Shqipërisë. Jemi në fund fare, sepse duhet kaloj edhe tek intervista me Erl Murati. Në pjesën e dytë, të lutem zonja Hajdari, 2 përgjigje të shkurtra për pyetjet e mia për Komisionin Hetimor, për zotin Meta, presidentin e vendit. Kolegët tuaj janë shprehur, siç ishte zoti Alban Zeneli në këtë studio, se mund të merreshin me tjera gjëra përpara e më pas, pra fillimi i krijimit gjykatës kushtetuese, më pas komisioni për shkarkimin e presidentit. Të doja një përgjigje koncize nga ju, mendimi juaj për Komisionin Hetimor për Metën. Komisioni Hetimor është duke vazhduar punën, por mos harrojmë që kjo ishte një iniciativë e mazhorancës, nuk ishte iniciativë e opozitës.
në ato kushte që ishim gjatë verës, presidenti bëri hapat e tij që në fakt hanin debat nëse ishin kushtetuese apo jo. Ai bëri disa hapa në fakt që nuk ishin të drejta për momentin dhe ne duhet ishim si përfaqësues brenda parlamentit, duhet ishim sa më të objektiv në këtë fushë. Patjetër që në momentin që ai zgjodhi ti zhdekretonte datën e zgjedhjeve, ne duhet kishim një përgjigje, se nuk mundet mos kishim një përgjigje. Por, edhe mos harrojmë që dhe presidenti nuk e ka njohur atë parlament, pra deputetët që morën mandatet dhe shumë nga këta deputet nuk mund të sillen mirë me presidentin, sepse ai thotë kur ne nuk na njeh atëherë pse ne do votojmë pro këtij presidentit, i cili nuk na trajton ashtu siç duhet, pra nuk na jep tagrin e duhur si deputet të këtij kuvendit, kështu që ato ishin në drejtën e tyre. Por nga ana tjetër, edhe pas kësaj gjëje, deputetët e grupit parlamentar demokrat, por dhe deputetët e tjerë, janë munduar të jenë sa më racional, duke thënë që prit një herë, se ne nuk kemi një gjykatë kushtetuese, në kushtet që jemi sot me një situatë goxha të agravuar, ne duhet të mendojmë sa më thellë për sa i përket gjykatës kushtetuese, sepse duhet të mendojmë për reformën në drejtësi, të ngrihen këto organe, pastaj do e kenë ata gjykatë kushtetuese kompetencën e duhur nëse presidenti do ka shkelur apo jo kushtetutën. Kështu që nuk është agrion. Patjetër që ne do vijojmë, tashmë ajo nismë është marrë si çdo nismë tjetër që i lejohet çdo deputeti brenda partisë apo çdo kuvend të Shqipërisë që në momentin që kanë 35 firma, ato mund të kenë një lloj nisme të tillë. Kështu që ne nuk mund t'ia mohojmë dot të drejtën kushtetuese deputetëve në parlament. Dhe pyetja e fundit, cila është kritika më e madhe që keni, apo më e forta që keni për këtë qeveri, dhe ju lutem ma përshkruani me 3 fjalë kryeministrin Rama, sipas jush. Kreun e qeverisë. Qeveria aktuale dhe Partia Socialiste është një nga partitë të cilat janë komplet jashtë realitetit se çfarë po ndodh në Shqipëri. Janë arrogant, janë të pa aftë të shikojnë që Shqipëria po degradon dita ditës. Shqipëria, sidomos nga aspekti ekonomik, ka degraduar jashtëzakonisht shumë. Ne jemi nga vendet në fakt që nuk kemi absolutisht asnjë lloj investimi të huaj dhe i kemi potencialet më të mëdha nga të gjitha vendet e rajonit. Shkurt të lutem, sepse. Kështu që zoti Rama është në një moment shumë të vështirë dhe tani fusha është e hapur. Ai nuk mund të fshihet më pas gishtit dhe defekteve të zotit Basha. Kështu që fusha është e hapur dhe ai do përballet me veten e vet. Dhe në këto momente ai e ka shumë të vështirë. Faleminderit zonja Rudina Hajdari për këtë intervistë. Faleminderit dhe juve zonja Tufen për këtë intervistë shumë interesante. Do të shkojmë tani në publicitet, kthehemi pas pak në një analizë interesante me kryeredaktorin e Gazetës Shqiptare, Erl Murati, në studio. Pas pak, drejt për drejt.